Purpleciation. Purpleciation, yeah. Në gjithë, nuk ka ekziston fjalla purpleciation. Si se ekziston, maj? Po, maj? Oh, yeah, I know, purpleciation. Yes. Irritation. Purpleciation, si që është nomination. Si që është legination. Shtoje ation. Edhe gjithë është okej, Gracianiation. Gracianation. Legination. Gracianizim. Banalation. Tu ndryshon të emrat. Të emrat e përveçëm është zimi. Fusim zimi, Gracianizim. Përpuhja anglisht. Qa është përpuhja anglisht? Është të... Kombinate, jo. Jo, se kombinimi është më kombinuar. Abinare, abinamento i thonë italisht. Ose... Attraction nuk... Ska lidhje me këtë gjë. Si kjo që është kontakt. Ska nevoj, po përputhen me njëra tjetër. Përputhen mendimi. Kur është mendimi njësoj. Kur je similar. Përputhje... Similar... Nuk është similar. Në Brazili i thënë omaleo simpa... Omaleo simpa la, omate lao që simpa. Po, bavilo një... Po në anglisht... Nuk di. Yeah. Abinimi, abinamento, abinazione. Questa situazione è Francesca Flocket Cacciorella. E dici a te che c'è la cifra, la scia è un po' bagliata. Grazie, non è stato bene, se non mi ne incusci. Curto in più se le dico nel dollaro. Ed è campo di Pamma. Spesso c'è Heidi. Se ka bërë shumë gafa. Po, kush me... Heidi duhet dalë, mendoj. Unë ta them, me bindje të plot. Bam, bam. Dy emra, dy arsye. Se së është gjukundi. Heidi së është gjukundi. Jo, dhe ta argumentoj. Me se habë një përgjithë shpinë, më bërë. Po. Të them, edhe kush ikën i pari dhe kush ikën i dyti. Po nuk ikën dy nëse. Do është ta këtë diti. Po nuk foli për këto djallëzirat budalliqe që ka bërë në këtë ditë. Këto ditë asë gjë tjetë së është. Qa do flasje, edhe po foli më grob të shkojnë. Iguaj më vetë. Kjo situata sot në mëgjes, dhe ajo situata që i tha për meritoni që ti e zhikolo. Ka që ka për tjetër Heidi këtë japë? Se mu s'ka folë, mu s'ka apë në mua betë interesantë. Po edhe ato se ka për vetë. Udali, përpër, ja kam bëtë të tjertë. Dhe ajo rikë shu si najë. Ajo vetë se ka bima është të bo. Edhe po e tregon vetë me shumë nërë. Për shumë u djeqë, po kishim një diskutim, është futë në banjo 4 herë, edhe i kam thonë në Heidi, qërë bënë ti në banjë, si ti në toalet nuk shkonë, qërë bënë aty mena, i bi murit me grushtë? A shumë, Niko, dhe djemë, i bi murit me grushtë, qërë bënë? Ri, që ti shkonë situata.